Ndërtimi i rrugës disa muaj më parë ishte lajmi më i mirë që mund të merrin banorët që jetojnë në periferi të zonës Koderville në qytetin e Durrësit. Të vendosur këtu pas viteve 1990, banorët të kësaj zone kanë ndier pak ose as pak vëmendjen e institucioneve të shtetit. Këtu infrastruktura rrugore lë shumë për të dëshiruar. Mbetjet e ngurta kanë vite që përfundojnë në këmbët e urës, që lidh dy pjesë të lagjes, ndërkohë që mbetjet urbane shihen të përhapura në hapësirat publike. Disa muaj më parë, këtu nisi puna për ndërtimin e një prej rrugëve të lagjes, e cila lidh dhjetra banor me pjesën tjetër të qytetit. Por, sipas banorve, rruga jo vetëm që ka ngelur në mes, por ka nisur të shfaq problemet e para me njëherë pas realizimit të punimeve. Një grop me ujë mbi urë qëndron prej disa ditësh e mbushur si pasoj e bllokimit të pusetave, ndërkohë që banorët apelojnë të zgënjur se kjo situatë duhet të zgjidhet pasi investimin me zi e kishin pritur. Gjendja e kësaj rrugë është që të bën kanalizimi i ujrave, se shiko ku janë hedhur në mes rrugës, e vetëm për këtë. Është bërë rruga pa kanalizime, është hedhur betoni me të, njëri s'ka pas as tabela, as një gjë që vinte ta kontrollonte. Sa e rruga kështu bëhet, vendosë tabela, kush firmë është, nëse dilim qa firme ishte. Sa ka që është bërë punime rrugës? 2-3 ditë, 3 ditë ka që është bërë. Dhe ja shikoj një vetë, s'ka për të folu, s'ka, është pa koment rruga, mund të shikoni shumë mirë. Si kaloni u tashmë nga një anë? Ja, kalojmë kështu, si shna shikoni për tortuare, kur është ujë, me qizme, kur bje shinë dimër. Se, nuk është vetëm se kam për këta, a i rruga kanë qënë dhe kur është bërë rruga vjetër, rruga e re në filim. A ti kanë gjelë ujtë, pa bërë. Ka edhe të mbeta. Ka. Nga ana tjetër është rregulluar lart? Deri diku është rregulluar, po tujtë jo. Gjithë kë pallati tujtë është ka ngel. Pjesa tjetër si vazhdon? Po këta e kanë ndaluar, aty e ndalojnë, aty e kapën se edhe mjeti nuk është në rregull. Pjesa tjetër është e prishur? Po detyrimisht për të dalë tujtë të sheshit. Ja edhe këte e kanë në mes prapë. Këtu, që të dalëshën në familje poshtë. Së po vazhdojnë akoma. Asho, si ka ndaluar, po edhe për të vazhdojnë, së po vazhdojnë drejtë se na e shprishu mjetit. E ndërsa shtrimi i asfaltit duke qartë se është lënë në mes, rrugicat ndahen mes tyre, sot me plurin në ditën e verës dhe nesër me baltën në stinën e dimrit.